pyetja që do t'ju drejtohet qytetarëve është çfarë do kishin bërë me 100.000 euro. Unë për vete kisha invest. Wow, me 100.000 euro. Si do doni t'i shpenzonit? Ne duon në... Si do t'i shpenzoja? Për mirëqenje, për shkollim fëmijëve, për një stabilitet dhe për mi kryu obligimet që kom ngel mbrapa, me thonë me shpenzimin dhe i shtetit, me qenë korekt. Me thonë ato pare të gjitha që për medal tjesht me qenë si krejt qytetar të Kosovës, i barabart. Po me investu nuk do të mendoje? Do të mendoja me investu pak në lokal, në lokalin me aktivizu në mjërë që fëmija, pak me a bo një program një jetis pak matë mirë fëmijëve, edhe pse jo edhe vetit, normal. Se po, edhe vetit, pse jo. Se jene tre antar, unë jam me, do më thonë, të tratjem për momentin që presmi me i regulu jetisën, edhe ato bile bashkë ta këshin kry, po unë e këshin qelë ullë, se për momentin jem të blokuar. Ta këshin qelë sytë. No comment, dhe s'ka kështë të është shumë e mirë. Qëfar do kishit bërë me 100.000 euro? Me 100.000 euro? Qëka ki me bërë me 100.000 euro? Kur të heqë, a? Pësën së në bërë heqë. Po së janë betë parë 100.000 euro, si të ko. Ti këshirë kushtët. S'kishin kry edhe shumë puna? Ma jo, të unë e jo shumë. Nuk onë 1 milion nashta diqka. Hajdi, bëfsh 1 milion atë. Shala, fanderit, kalon i mirë. Ka dhe për tine që nuk i kryin heq pun këtu. Ka, e kisha mujt Gjermaninë, jam bello me Gjermaninë, e kisha mujt Gjermaninë, e kisha bje një vijë, edhe kisha nëzirë një vijë Slovene ose Hungareze, edhe kisha ullëtu këtë Evropë. E, uftimet s'ka më mirë, mala. E. A kështë investu në diqka? A kështë pas qëtë me investu? Me investu? E kështë qëllë një botek tesha, dhe kështë qëllë vish tesha. Kështë qëllë tesha? Dhe për vete, e kështë mojt vetën mirën, këtoni kështë ndru tesha, që një jove, i kam qëto trenirë ka vesh. A më bukur për doke, është gjithë se? Pa ndere që. Në ndere ty. Qëka kështë bo, nëse i kështë pas momentalisht 100.000 euro? Sen. Sen? Sen. Sen? Shka me bom? Edhe 300.000 me kom, ko si është nësh, zuj kur gjon. Se nuk jeni shëndosh? Ja, si është nësh. Cmut. Për shka qirë në e firmë kësha, qirë kësha ponu. Kështë pas një firmë të ndë? Kësha qirë në e firmë, kësha ponu. Jam kështë të letu jetë, normal. Me arritë më shumë. Po fëmijeve ja u propozon një gjithë të tilë që të arven të hape një biznis të tyre. Normal që po. Normal që po, dhe mi afqerë dhe me thonë biznisin për me posë punë, me posë na e jetë mirë. Se në modë është. Si e vlerëson i gjendjen në ditët e sotme në vendin tonë? Mirë. Si toni mi aftushëm? Mi aftushëm. Me gjallë. Jo me... Së në harim shumë, na po të me thonë plej jetjesin nërmode. Me sigurin jetjes. Jetjesin nërmode. Falim deri shumë, respekt madhë për juve. Respekt për juve. Uroj që t'ju plëcohet dëshira në të armen, ta keni një biznis tuajen. Pandej. Qëfar të kishit bërë me 100.000 euro? U, shumë sa në kisha bëmë, besë shumë planet të furta të na spedi, nuk e di. Po, ma mi që do që i kam, se sa në hava me bashkë miliona. Faleminderi shumë. Se po thukë shtu? Ha? Këtë me mirë. Se që gjë normal është. E sot milionat është problem pa konë dalavergjimi po. E do të me konë, që shpër në katë nërtë, që vjesht i furt, për mi bo milionat. Më të më të da sen. Që dita? U lovët? Që ka ka vesh politik ju ala ine se që të më karë. Ja, që farë politik. Qëfar do të kishit bërë me 100.000 euro? Me 100.000 euro? Ku, shumër e 100.000 euro? A kishin kry punë, bile? Për zotin, shka, une
jam su me pas kështu normal pare, taman, edhe sa m'kan vyt, s'kam pas asë njerë kështu shumë pare shumë, edhe gjithë mu në lu zotin më s'me pas shumë, se shka isha dë shokët mi që kanë bërë shumë pare jenë prish, e unë përdu menaj qështu, apet ma mirë kështu më s'me bërë 100 mjera. Po me i bërë 100 mjera, mas poku, kisha mendu, ose në me ndimu, dikuj me qëta që përkan fëmijë smut, ose dikan për jashtë me... Ose që ato, ose një shpimi jam arru dikuj që kur se kish se she aso më përbe, bo. Që ato e kisha po, ti tërsa një, gru në kam shumë të mirë, që që zotit, isha Allah marru zotit, ti tërsa në zëmë vim. Që janë i të falë apri kamerës si to? Po, pa tjetër të falë shumë, zoe së tam. Po, edhe nuk se po besa, nuk se vreja si kam shumë të mira, matë mira se djemë. Edhe ata i përshëndezit shumë. The që do shokët mi më prish që kam bu pare shumë. Bu për zotin. Edhe tash, nështë ta më lidhe me ta kur kem nejtë, kem pikafe, kem misë ju, mu i kom thonë zdu, që zdu me bo pare, veç mu u bësit i zdu. Që shte kom thonë, a keqa mirë këtë ditë.